Kojeni youtubera, kojeni gamera, mi sarotno Game Cost TV, unio meci, jena to duj, Son of Rome, jom shtu pjesa e tet, veç kësherë sa e no, shta shtu, duhet krejt mi vra, më fani në ashta nuk mundën i me mdi mirë, po, qëre këtatmaj duhet mi vra, jom shtre shtu për qef, edhe s'kom bateri, as kur gjo, po me ndojt në telefon edhe thash të luj që ta që shtu qa që shumë shtra bile ta nxiroj që të pjesën që jena të e lujt këtë pjesën e fundit shumë njeri që tu qa ku mu konë shumë zor mos na deportojnë ta këtu. Këta të mëjë duhet mi hek. Këta pi hekim t'ja u të shojnë flakën qëtu. Edhe sa kanë me arë mërë këta, t'ja fusë qëtu shpejt. Që është të qëtë t'ja fusë? T'i pastrojmë. Ku, qëri me elefante e të sulmu. A ka mo? Po, na bjen vija, mos na bjen vija. Këti heka që ta mëre? Qëfar lufte e madhe këtu? Mos e lëshoni vinë, o ushtartë! Mos e lëshoni, mos na deportojnë këta. Edhe sa duhet më mbajtu në këtu? T'ja fusë kështu shpejt, se kjo pimit me t'paren. I pastrova qëta. Qëta kryesor do të mi vra që në me sheja. Edhe atje po eksplodojmë diqka. Qa i madhi kje shumë. Hajde mos ti lojmë qëtu me deportu. Heq tingim. Që të madhin këta qa me bohën e vla që elefanti mos në bjen edhe sa duhet këtu. Që që a i madhi ku ardhej. Defense. Që është që a shpejt veç duhet mi vra. Se lash me cilë që të madhin. Mbajoni. Mbajoni bab. Mbajoni. Më bojëm i veç edhe pak se jena të fshishtu edhe elefanti jo ka vjen mos e le elefanta edhe mdo këtë kjo krejt. Në petë që e petë ramë në atë, po shkurë dhe këta në ashta. Shumë luft e madhe u bështu.
is no end to the filthy bastards. We have to hold them here. Fire at will! I'll leave the counter charge. I need every man we can spare. No! Wow! Molil Dora, to je prej pulen tom kolen. Cah, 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 cah. I can hardly let you have all the glory now, can I? Unijom šta je përqef që të qenë dhom. Dritat e nalme. Taman tash me kry këtë loj. Kom pritu me dhez kameren. Kom pritu me dhez driten. Kajtje kom chill. Veç kom haru me marë farsok. Jo si diqka. Ju nëse keni me një farsok. Kise më doket kjo pjesë e fundit. Kom u kon shumë e gat. Edhe meni me hongër diqka. Shtrajoni. Që t'i një ndigjuset në vesh, nëse doni edhe që litni edhe ju taman t'i aqojmë fundin që saj lojës. Që këtu i prejti, shumë një diçka t'vraj me shpat, se në qëtë pjesë kur zhjurë kur kënë nuk e vrava me shpat. Që kur t'më shkon kë? Që edhe kjo? Qik që e kena pa pështu. Qa ka do me bo që ku t'ja futej? Elefantit në syje. Pra kjo pak përbëdhe. Njëzit gjysa deku që të shku zhëg. Aqë. Ecë. Këtona s'kem kam e shku. Këtona kem. Ecëm ka dali. Sir, the 4th cohort reserve has assembled, but our lines have broken. We have raiding parties operating throughout the city. Shëgre. Që njëzit tu kallë t'i pon foqë tu. Këmë zonë që ka që shpejt mërë këtu, prejtë veç një minut, qërë veç ta i. Qërë veç ta një minut, qërë. Qërë veç ta një minut. Ti mali. Qërë dhe këtë ta i. Sëm del një mojë që shtu zgablëshë. Unë e zdi pëse po del një që shtu zi, që s'pi u vjenë në barë, unë e lëtë shumë tënë ato. Tënë ata njerëzit i këmë vrojë, këmë nësakru ju. Lead your men through the fort. Fourth cohort! Yes, sir! Ate njerëzit vëqë më sëmë trahtani. Hec. Come on! This way! Quq, ta që kena u masakru, sa i kon, 2-4-6-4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 -
Battalion is on the other side. Moći ti što. Connecting to the two. Estas. You there! Get to work! Yes, sir. Raiding party! Po bom gotu. Če tu pedevas. Legionaries! Take up a defense point on our left! Archers! Take the left platform! Let me know. Clearance has started, sir! Go! Leva ni mučno. Une nuk po mui shumë marrë me juve.
Surtout que c'est comme un droit de chou. Comme un droit de chou, moi surtout. Ah, tu es comme un droit de chou. C'est pas que tu as mes. Pe mare încât stai și tu. Ce are? Ce are? Știu ce e? Nu știu. Ce are, băi? Pia tu, erre mureme mua? Că cum con shumë piese zărf. Një prej piese, piese ma të zărfta. Ndohët kur gjithë s'kina hek në shtatën pjesë që kina me hek me hek qëtu e. Ti pastrojnë që është të qajtë prej. Mos të mundohën fort. Naj, naj. Nej, nej. We'll soon reach our commander. Make your way over, sir. Ah, Martin Hecke. Put that here. Ma brem, što je mali? Ja, no, što ovo je moj djelja? No, što po meni da se što ovo je po... No, ti ovo je. To me to vrasi i bonac tu je. Dumbled minute alloy. You men, secure this area. I will make haste to our commander. Rome shall not. Hajde tash. E pastrum kët zon. Po im tjetër katash. Keep moving. Çori mori. Era mire. Spodona mu mor na shumë ksit mlaj. Kupim kohë, dëna me njerë e mi pastru, në mënyrë që shëdi matë mire. Jena të i masakru. Jena të povrasje. Për të s'kja marrë shpirë t'i s'kina të anë t'i t'a marrë, o t'i sa t'i t'o. A e tërë rëndi morë vlo, pa shtilë, pa kur zhëhish. S'tu mu i ka njeri me dvra. Qa ashtu, shkoj dora, gjenoj. Shkoj... Të në të nëve këqyrë me bo upgrade skillsa. E, këqyrë një shto. Këqyrë një shto, ej. Këqyrë. A përshë? Këta halot ure. Hade ngullja që atë shpatë që këtë ma mytë që këtë qika e. Aaaa, shkoj. Ku? Shkoj kë... U hecë kë komadanti. Ma bre që a i bone njeri qëtu. Tash deri sot qohet kjo. Ra pakt. Që tash kur marim pengja. Marius, son of Rome. Rise. E, mos me bashën e këtë zemrën teme. Your destiny awaits you.
Që kjo përmbinjë i sinara më ka pështu jetër. How will I prevent the fall of Rome? All is lost. Don't waste time pulling off the petals. Cut off the head. Mm-hmm. Boudicca. Boudicca. Chuva, Vlad. General, we can't hold them back for much longer. Boudicca. Sir? Boudicca. Sir, I don't know for how much longer we can... Do not favor us. We must... Fall back. Flee. Is that where you left your post to tell me? Is that why you left your men? We have been summoned by the gods, and you want to flee? I should kill you myself. You bring dishonor to your men. You bring dishonor to me. You bring dishonor to Rome! I swear to you, Centurion, Rome will not fall. Huh. Not today. Today we fight. Signal whatever's left of the 6th Legion to come about and reinforce the west flank. Skomera Roma satna. Po tana me luftu. Left of the 14th and take on the enemy in front of the palace. Go! Understood. The front line will hold. Qetato! Edhe hetën. And if I have to hold it myself. Këtë vetën du mi moj. Këtë shkon ju vetë du mi moj tërën. Kushe ka do një pari? Make them pay, General. Kush ka doni pari me provu shpatën? This way, General. Boudicca's forces have overrun the forum. What are your orders? Edi. We tear a hole in Boudicca's inner guard and eliminate her. Mos bërtiti. Kuku, kështu ja prekryt i shkretit, me njëherë e shtumë tuti. Qështu që e tut, mi o mua shtirtin ma kini nëzonë vetë që to, a? A vetë që to ma kini nëzona? Ja, e hongre vi shpatë sa për sefti. Mos haroni se qërma ushtarin të mnej për qef aty. Mos së mëri për qef dhe risojmë të i masakru unë e këta tjere. Qështu që e ju nëzonë, shumë jemi fort. A besën ju? Se ka pas njerëzit që shka që t'fort. Je po menoj mi vro ka 5 veta, mo. Kur re, një me një, u konë perfekt. Shpëshamu kjo i troshe, kjo veq është i trosh, edhe ma hinë ka një adin. Qa ashtu. I'll push you to dust. Po une, ja marrë shpirtin. Ju e një mësu që është marrë shpirta unë, ju e një dëshmitar. A ka mo? Hyp që aty mëre. Hyp mërë që aty hyp. A, këtu duhet në hyp. Hyp ma shpejt. Aj, kola, i provljova. Qenë ma i derën, ku, qërë e refondi? Qenë ma i qëtë derën, që ashtu. E kom një mizë që tu kam pengon, po mendoj po mbon shosni dhe i sëmë të lujtu, ne? Puta që shumë. Ate që këpojim, a, kesh, ka njerë ku po mdojnë që tu s'gabim shumë pëdu, mi o prej kryt njerëzve. Rue soldier. We're feeding their numbers.
Many are having Urlan. Fire volley! Yeah. Früh in die Tasche! Früh! Ah, der legt. Ach, sie mich ab, du. Sei, du Pforta. Schub, eh? Schub mich ab, du Pforta. Meri, oder du? Chuck ihm Täter. Archers are eliminated, sir. Ready, men. Move out. Тут наш купост. Айвнера. Вот тут наш куташ, одна трагони руган, че. Мы тебе дали, бас. У крейт флёка. У кал Рома. She's trying to breach the palace defenses. Чем и бомбара. There's a Scorpio up on the ridge there, sir. War elephant! Sir, those war elephants have too much armor. The Scorpio is the only thing that will take them down. Watch out! Another war elephant! Oh! Oh! Под куптойно ти почаме бомби ток та елефон, значи бом вин. Дувка ме шку крейт цих цак си што. Шала сам вен фара елефон ти дрек та уне, бом да... Гаш пей си цих цак. А бом ме випши то на я. Ку ме шку та ще. Че си то браво. Ип. Ип бобес. Ef të jupim tash ti masakrojmë elefanta. Ka 2 e ka 3 shëgjeta u duft një jep. Uff. Janë gjeva një. Kure pështona qika jo ta këtën qështu me të kjetë që. Me dëshirë kom qef me ta marrë shpirtin. Po para se me ta marrë shpirtin kom qef pak me lujt me ty pak. Qysh me lujt na, qysh me lujt me ty une, ku me lujt? Po më qënë dika ku kena murea, po dhe e më zemër. We meet again, Roman. U takum për sëri. Më falë veç, duhet me të prejtë cicin. Po s'ko me t'lun. Po dhe s'munën dytë me fitu, po. Normal se s'munën dytë me fitu, po. Qa po menon ti për shamu une me fitu, ha? Qa menon ti? A ki farë... Dëshire për shamu une me fitu. A da, a, a. Cil, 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 se përdo më mbrojt, cil. Cil, cil. Cil, se përdo më mbrojt, që? Uh! Hajde, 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 se... Cil, cil. A, i paske do. A, la, la. E fort, ku ka Veronia bëll, a? Ma po mbron. Ooooo. Sto muj mi janë gjemë omër, bo. Ndërfit, ndërfit. Në zemër. Ah! Što të në zona o bëq? Ta pështova... Jetën ti po më bënd tash... Filma, ha?
Ti bonbon. Filma mua. Budika. Mos bo filma se të prej, o zemër. O, kjo shtu e buni. Po mik. Pe prej ka pak po ku ka e fort biqi. Po pja kfej. O, biq. A du të gjokja? Pak pe prej veç shumë e forte. U që e kom jep do. Ku shkondin don? Ku shkondin don o biq? Merë frym pak. Ku shkondin o biq? Ku shkondin? Jem su me kopila. Sa me mendje se dish kjo. Po këtëj në basena. Thash. O pet pëdon. Peta? Ma bre. O, tash. Upgrade ki bon skills, ha? Mustandin. Mostanin. Mostanin. Mostanin se edhe une popona. My fort. My fort. Remna Mostanin ka 2-3 herë bish. Remna. Vem dzon që është pëtë këtë dzo me shpon të atrej. A, shfar blokade ja këmë bo nishtim përshin. A të dzona pëtë pak, a? A të dzona pëtë o budalit. A, ta dzona. Kusaj forte, besëm li se mu ljodhen gjishta. Po skoder të prej kapak kapak. Veç më smasit ka 3 here. Mure me ta se po pritej. Me vro një thamen 3 here. Ta shoma i keqe se po mere energji shumë. Spo muj me kap mirë. Nje. O. Veç me prej kapak. Tësht. Tësht e epa i sërit fort. Edhe një. Budika. Që të sot këmë thonë. Milo dhe gishtat. Milo dhe gishtat. Po të konë thonë nishin herë. Mos u merë me matë fortin. Se une jam djali. Djali Romës. Që qka të bon djali Romës. Ta merë shpirtin. Që shësh. Qësh dek. Vet. Që pave e myta. E myta. Qësha shë myta. Më bo mu që edhe një herë. E loqet loj krejt. Qupis. Që ta shmet mira, ha? Gjeri Romis. Shkoj ki bis. We're not much different, you and I. I, kisha sina... Sina shumë ndryshu në ti. But in another life. O... Veç preja kryt. Preja kryt mos e leqe tu. Mozga bo me lonë preja kryt në këtë moment. Qëta është mërë preja kryt? Preja kryt mërë se të rathëton, biqë e petë fena të rathëton. Bane. Bane është është fillë. Qajo! Qajo! Qajo është
TMMO. TMMO. Pomenând să se famous looked prey, ha? Și mă chivro. Shocking. Te vroi. Ton. Rand you vroi. Mereș te-a ducat șprădoie. Since you're clearly not here to protect me. Aaaa. What now? Păi să ieși tu, să apărmem pștuți ca taș. You have left Rome in ruins. Everything that has happened. Adela, știi bălețe, te amorim șpirtin. Death, your jealousy, your vanity, and your arrogance has caused it all. Wait. Ce cam aprit? The Oracle's prophecy. Emperor Nero can only die by his own sword. You can't kill me, only I can. You said so yourself. You languor the gods. Am tra... Te pleacă-i trăș, vei timp când bet. Mă t'pre. Even if I never lived this one. Mă știm când bet, mă t'pre. Mama, mă se alea ce-ați spot. Baron's been defeated. So, it's not them pounding on that door. Să mă alea ce-ați spot și mă cale una aia. God! Democles is here! Ce mă cer ideea? Protect me now! Ce? Nia catch anything. Potem mor. Iki cum, șef. Ce cu? Marius, my good man. Cosa cutaș? Do you have any idea how much trouble you've caused me? How hard I've worked to tease all these pieces into place. Ce-a cadut me bot, dar ce-au părzit și tași câtu? Cu școndină cadut me vreau? Bobin ce-a cam vreau? Leontius is dead, my emperor. Cap prei. This is not the time, Boudica. Ce cui pasca bo? Așa? Ce cui pasca bo ton? Why? Ton cash-i pasca bo? Sumbas! To destroy Rome and end. Sumbas, mona, ce cut mangul fiki ne? Civilization. Marius, watch out! You mortals play your games. Ah. My hours. But the game has rules. Huh. Și aștu ce îmi pleagosă, a? A, de Nero. Ce-și mă vlam în bușul în energie, taș? Mă ce ca-și pac energie? Ce-i rău cam... Mă... Ce-l ca bod mă vlam, știu? A, unde vreau, a? O! Ce-a bomboi mă vlam, ia zici tu? Prea cruit. Пошкоим ка далек, што? Шко, а? Мило. Ох! Ceaștu? Tamar pac, ieto iet, dicuș siane, dicuș sieș. Adele prere. Ceaștu? Dor. Ea ne arăc, știu? În fet. Barc, ce-ai oști?
broja šti. Evo je pja. Čašto. Tjetri. Kućvar preje. O! Kje što je hungar? Ede sad dut me škune. Puti! Već pa škripka dolje ti postrojim će tam ljufće što će. Ki pari škaj. Ece, ece zemr. O! Aha. Kaltert. Preja špirti. Preja mutit. Čašto. A da ja. Če što će? Tje pune ti. Evo. Ja nisam i kop furat, kurbo bon kalter. Kurbo bon. Čašto. Prema. Čajoš. Omo. X. Kludut. Ja kaltert ja. Si te qatë në gjyrë në kaltert duhet me prejk X-in. Qashtu që shë kuptova une. Kukës farë drajt mi qëtoj. Merja, merja shpirtin. Aha. Që ta shdy. Kuku. Shtë ke fundi. Apo më doket. Ako a mo. Nalu mu sec. Ndokit i pastrova. Edhe dyja. Ma bre. Ha. X. Ma ngulli një bre. Edhe një. Edhe një. Merja shpirtin bre. Sko dert që kom shpatin bër. Jo tu mbush energji. Ku qak pojnë qa heka këtu e. Uha. Veni vidi vici. Qukut në... Ungu, ej, qfar... Qukut e myta njeni. Tu dekja. E, dhe une i lova durt. Kej gjak tash veç duhet me arda jo. Me më pështu ajo qika. Qe? Qa ki? Pështon bre edhe sjeri? Ha? Shkova. Beten veç shpirtat në këtë qytet. Ton këtë mundim. Edhe heca. In time, Rome healed. And her civilization once more. Ishte kinecia e madhe me lujt këtë loj me juve. Ushtarte mi. Ishte historia shumë e mirë. Po që historiat mira vdesin herojt në fund.
edhe që kuo përmendurja jemi të Roma që të që të Koloseumi, une jëm djali i Romës, shok, më mërmendja si ju ka pëlqy që kjo video, më mërmendja krejt që të pjesë Son of Romës që ju kanë pëlqy, që ku është fundi, kjo është loja e dytë në Channel Temin që pjaqojnë fundin, së shpejti kanë me ardhë shumë tjera, dhe më mërmendja si ju ka pëlqy, mos rënë me bo share, like, comment edhe shim,